Një lojë e rrezikshme ka nisur prej disa kohësh. Sytë e disa politikanëve shqiptar janë drejtuar nga lindja. Qindra mijëra euro janë paguar nga rusët për lobim në Shtetet e Bashkuara. Russia uses corrupt influence, in other words, dark money, to influence politics, to pay protesters, to fund parties. Putin is a master at that, specifically master manipulating. He knows how to manipulate these leaders. Kompani offshore që po hetojnë nga FBI dhe lidhjet e dyshimta me Shqipërinë. This is CNN Breaking News. The president's former campaign chairman, Paul Manafort, just sentenced to 47 months. That is 1 month shy of 4 years. Breaking news tonight, just moments ago, a federal judge in Virginia sentenced Paul Manafort to nearly 4 years, 47 months. This is a Fox 10 News Alert. All right, everybody, we are taking you back out to where Paul Manafort has been sentenced to 47 months in prison. Good evening, I'm Jeff Glor, and we're going to begin tonight with the sentencing of Paul Manafort. Është fillimi i muajit mars. Top Story ka mbërritur në Washington të Shteteve të Bashkuara. Në mediat amerikane, po zihen lajmi i dënimit të lobistit të famshëm Paul Manafort. Ish drejtuesi i fushatës së presidentit Donald Trump, tashmë do të kalojë 7 vjet e gjysmë në burg për konspiracion dhe për mashtrime bankare tatimore. Vitin e kaluar, ai u shpall fajtor edhe për fshehjen e miliona dollarëve të ardhura nga aktiviteti i tij si lobist me politikan pro-rus në Ukrainë. Por Manafort nuk është i vetmi i vënë në akuzë si lobist që u shërbente rusëve nëpërmjet kompanive offshore. Një tjetër lobist, Nick Mazin, shkaktoi vitin e kaluar një stuhi reagimesh ndaj Partisë Demokratike në Shqipëri për financim të jashtëligjshëm nga rusët. Mazin dhe Manafort, të dy janë lobistë që kanë lidhje me njëri tjetrin, por këtë do ta shpjegojmë pak më vonë. The Paul Manafort case showed how he, for years, got away with lobbying in the United States on behalf of a Ukrainian government while laundering money that he was receiving for those activities. And in some ways, it's similar to what happened with Pinata Trade and Nick Muzin or Albania, that there wasn't transparency. If someone's trying to buy influence in the United States to affect our policy making, our politics here, they're allowed to do that if it's done in the open. A foreign government, a foreign entity can come here and say, we want to try to sell our line, but it has to be out in the open. Parafolsi quhet David Korn dhe është shef i zyrës në Washington i revistës amerikane Mother Jones. Ai është një nga 3 gazetarët e shkrimit investigativ që publikoi skandalin se si një kompani guask e lidhur me individ rus kishte financuar lobistin Nick Mazin për të lobuar për Partinë Demokratike. Një kompani guask është një kompani inaktive që ekziston vetëm në letër dhe nuk ka zyrë apo punonjës, por mund të ketë llogari bankare apo investime pasive. Kompani të tilla shërbejnë kryesisht për evazion fiskal, pastrim parash apo qëllime të tjera të fsheta. E tillë është edhe Binjata Trade, kompania në qendër të investigimit të Mother Jones, një revistë me një tirazh prej më shumë se 200.000 kopje. Kjo revistë është themeluar si një organizëm jo fitimprurës në vitin 1976 dhe deklaron se donacionet e lexuesve përbëjnë rreth 2/3 e buxhetit të saj, çka i lejon gazetarët të gërmojnë histori të rëndësishme dhe të raportojnë të lirë. Mother Jones ka fituar 7 herë çmime kombëtare për fshirat të vitit 2012 për mbulimin e parave të pista që financonin kandidatët në zgjedhje.
Duke ju rikthyer investigimit të një viti më parë, kompania Binjata Trade rezulton të ketë paguar lobistin amerikan Mazin $650,000 për punën e tij në përfitim të PD-s. Top Story konfirmoi se shuma e mësipërme rezulton të jetë paguar sipas dokumentave zyrtar të ligjit për regjistrimin e agjentëve të huaj, pra lobistët, i njohur nga akronimi në anglisht FARA. Në këtë website mund të gjendet edhe kontrata e nënshkruar mes Mazin Capital Partners, kompanisë së lobimit të Nick Mazin dhe Partisë Demokratike. In the case of what happened with Nick Mazin in Albania, it wasn't clear and still not is clear exactly who paid for that work. The Manafort case has led to some change here in that previously the policing, the government regulation of this sort of activity was pretty light, and it was pretty easy for Manafort, the government agency in charge of it, doesn't do a lot of investigations. The Manafort case has changed all that, and we now see some lobbyists and some firms declaring activity that they hadn't declared previously. Pas inaugurimit të presidentit Donald Trump, Nicholas Mazin, i njohur shkurt si Nick Mazin, veteran i Partisë Republikane, vendosi të filloj karrierën e tij si lobist. Mazin, me origjinë kanadeze, i diplomuar në Yale për drejtësi dhe me një diplomë të dytë nga Kolegji Albert Einstein i mjekësisë, kishte patur një sër postesh politike, mes të cilave kishte qenë shefi i shtabit elektoral për senatorin republikan të Teksasit, Ted Cruz, me fitoren e Trump brenda partisë. Mazin ju bashkua fushatës së manjatit republikan, madje punoi dhe me ekipin e tranzicionit për të rekrutuar në administratën e re të presidentit. Por, me sa duket, nuk ja doli. Në vend të kësaj, më 31 mars 2017, u regjistrua në Departamentin Amerikan të Drejtësisë si agent i huaj, dhe klienti i parë ishte Partia Demokratike e Shqipërisë, megjithse çuditërisht për një pagesë sa gjysma e tarifave normale të lobistëve në Washington. Mazin was, he worked for Senator Ted Cruz, who ran for president. He previously worked for other Republicans in Congress. Then he worked very briefly for the Trump campaign, I believe. But he's associated particularly with Ted Cruz. And so a former senior staffer, and Mazin is not the only one, there's a bunch, becoming a lobbyist and engaging in some murky practices in terms of lobbying. When he was originally to be paid $25,000 a month, yes. That is a relatively small pay for lobbyists. I think often you see, if you look at what they get paid monthly by different foreign countries, usually be $50,000 a month or so, so that's a relative bargain. When they're taking that little amount of money, they may be expecting to get paid in some other way, as he was in this case. Sipas kontratës, së nënshkruar në 22 mars të vitit 2017, Partia Demokratike do t'i paguante Mazin Capital Partners $300 prej $25,000 për ta promovuar tek politikbërësit amerikan. Ishte koha kur demokratët kishin hyrë në një çadër përpara kryeministrisë dhe paralajmëronin se nuk do të hynin në zgjedhjet e qershorit 2017. Sipas investigimit të Mother Jones, në fund të marsit 2017, Mazin rregulloi një vizitë në Washington për bashën, ku përfshiheshin takime me 3 kongresmenë republikan. Lideri demokrat mori pjesë gjithashtu në darkën vjetore të Komitetit të Kongresit Kombëtar Republikan, i cili përfshinte Trump si folësin e madh. Mazin vazhdoi lobimin duke kontaktuar Stephen Bannon, në atë kohë këshilltar i lartë i Shtëpisë së Bardhë, dhe disa zyrtar të tjerë në emër të bashkës. Mazin organizoi që basha të intervistohej nga Breitbart News, faqja e krahut të djathtë që Bannon kishte menaxhuar para se të bashkohej me fushatën e Trump në 2016. Në intervistën e tij për Breitbart News, Basha deklaroi se demokracia e Shqipërisë ishte kërcënuar nga e majta e Ramës dhe se George Soros ishte fuqia vepruese pas Ramës.
Breitbart has traditionally written a lot of stories about George Soros, and any time that there is an indication that Soros is involved, they view it, and I think that Breitbart reporters have been quoted as saying this, they view it as sort of an easy opportunity to find a story to write. Oh, George Soros is involved and he's funding some left-wing thing. That their editors, I think, if they're reporters, their editors reward them for writing those kinds of stories. Rrjeti lajmeve Breitbart është një faqe në internet me lajme, opinione dhe komente, I themeluar në vitin 2007 nga analisti konservator Andrew Breitbart. Bëhet fjalë për një website ultra I djathtë, I konsideruar deri edhe racist nga liberalët apo edhe vetë konservatorët tradicional në SBA. Top Story kontaktoi me telefon dhe madje shkoi në zyrat e Breitbart News në Washington DC, por askush nuk u përgjigj. Jashtë zyrës, ndodhej vetëm një pako e dërguar me post për ish shefin Steve Bannon, që edhe pse I larguar nga ky website, shumë njerëz mendojnë se punon ende aty. Lobimi I politikanëve të huaj nuk është një procedurë as pak e pazakon në Washington, madje bëhet fjalë për një aktivitet të lishëm. Partia Demokratike kishte kontaktuar edhe më parë një firmë lobuese, Barnes & Thornburg, me një marrëveshje prej $150,000. Ndërsa Partia Socialiste kishte punësuar Ballard Partners për një kontratë lobimi me vlerë $240,000. Nuk mbetej pas as LSI me 2 kontrata lobimi me vlerë $300,000 me kompaninë Global Security and Innovative Strategies. Por, ajo që troqi vëmendjen e gazetarëve të Mother Jones ishte ndryshimi të dhënave që Mazin bëri në Departamentin Amerikan të Drejtësisë gati 8 muaj më vonë, ku deklaronte se ishte paguar $675,000 për punën e tij si lobist për Partinë Demokratike. Ky ndryshim u bë nga Nick Mazin vetëm 2 javë pasi Paul Manafort ishte paditur nga prokurori Mueller për mos deklarimin e punës së tij si lobist për një parti politike në Ukrainë. When we first saw Muzin's amended filing in which he disclosed that this entity that he said was supporting an Albanian party, or when we saw that, whenever that was in December of 2017, that raised the issue. Në dosjen e tij të ndryshuar, Mazin deklaronte se ishte paguar $675,000 për 3 muajt e tij të punës për Partinë Demokratike. Kjo përfshinte një pagesë me vlerë $150,000 në 24 mars, një tjetër prej $25,000 më 27 mars, dhe e fundit ishte ajo prej $500,000 më 9 qershor. Të gjitha pagesat ishin të vitit 2017, pa kohë përpara zgjedhjeve të përgjithshme. Por, më interesante në dokumentat e ndryshuara është fakti se 2 prej pagesave nuk ishin bërë nga Partia Demokratike, por nga një tjetër burim. Mazin kishte raportuar se pagesat për aktivitetet e Partisë Demokratike ishin kryer nga Binjata Trade, një kompani me selinë në Edinburgh. When Nick Muzzin updated his filings, that said, well, hey, what's Binjata Trade? What's this mysterious $500,000 contract that is tied to Albania, tied to this Albanian party? And so that sparked our interest in kind of doing more research on what is Binjata Trade, who actually funded them, which took us down this lengthy document research path where we used British corporate records, we called phone numbers in Canada, it took us in a whole bunch of different directions. Mazin e troqi shumën prej $500,000 vetëm disa ditë para se të organizonte që Basha të kishte një fotografi me Donald Trump gjatë një mbledhje fondesh në Milwaukee. Ndërkohë, pagesa prej $150,000 përfshinte një kontratë të panënshkruar të datës 20 mars 2017 midis Binjata Trade dhe Stonington Strategies. Kjo e fundit është kompania e Nick Mazin. Sipas kësaj kontrate, Binjata duhet të paguante Mazin 3 këste prej $150,000 secili dhe një pagesë tjetër
prej $500.000 për organizimin e një sër eventesh dhe takimesh në Washington në muajin e parë të projektit. Kontrata me Binjata Trade parashikonte që Mazin të promovonte rolin e komunitetit të biznesit shqiptaro-amerikan në ekonominë amerikane dhe nuk përmente, në asnjë rast, Partinë Demokratike. Por, Mazin nuk e kishte përfshirë Binjata Trade në dokumentat origjinale, dhe kjo kishte ngritur dyshime në Departamentin e Drejtësisë. Në dokumentin e siguruar nga Top Story, që lobisti Nick Mazin paraqiti më 14 nëntor të 2017-s, thuhet: Lidhur me përfaqësimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, i regjistruari ka hyrë në një marrëveshje shtesë me Binjata Trade LP për të promovuar leadershipin konservator të Shqipërisë, ndërsa marrëveshja me Binjata Trade LP fillimisht u paraqit sipas aktit të lobimit, një rishikim në kuadër të deklaratës shtesë, përcaktoi se përfaqësimi ishte në përfitim të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Me pak fjalë, me këto dokumenta shtesë, Mazin njoftoi Departamentin Amerikan të Drejtësisë se kishte marrë $675.000 për punën e tij për Partinë Demokratike, shumë më tepër se $75.000 e deklaruara në kontratën fillestare. Por, një pjesë e regjistrimit të ndryshuar ishte në kundërshtim me kontratën e bashkëngjitur midis firmës së tij dhe Binjata Trade. Mazin deklaronte aty se Partia Demokratike e Shqipërisë dhe jo Binjata Trade ishte entiteti që kishte bërë pagesën prej $500.000 për të. Pra, lobisti amerikan ishte përpjekur që të mos ekspozonte lidhjen e Partisë Demokratike me Binjata Trade. Lulzim Basha deklaroi në atë kohë se nuk kishte asnjë lidhje me këtë kompani dhe se kishte paguar kompanisë së Mazin vetëm $25.000. Madje, kryedemokrati, në një intervistë për Opinion pak ditë pasi kishte shpërthyer skandali, tha se nuk e njihte Binjata Trade. Partia Demokratike as nuk ka marrë, as nuk ka dorëzuar një shumë të tillë tek zoti Musa. Pra sa është totali që ju? Totali që ky ka marrë është 25.000. Totali që firma tjetër ka marrë është 100.000. Binjata nuk ka asnjë marrëdhënie me PD-n dhe PD nuk ka asnjë marrëdhënie me Binjatën. Por, dokumentat flasin ndryshe. Një tjetër detaj mjaft i rëndësishëm, për të cilin kryedemokrati Basha nuk ka dhënë ende një përgjigje, është se pse i pagoi vetëm kostin e parë prej $25.000 lobistit Nick Mazin, kur kontrata parashikonte gjithsej $75.000. Well, that's what Mazin says. That's what's in the filings, that he was lobbying for the Democratic Party of Albania and that this was part of the payment for that. Now, it could be that he's lying. I'm not accusing him of anything, I'm just saying theoretically. And he's saying, and he got this money for something else, but that's the paperwork that's been filed there. And we do know that he registered for the Democratic Party of Albania and did work with them. Right? So, I mean, those things are not in dispute. So now, if, you know, if it should be, if they hired him at the Democratic Party of Albania, then can they get him to tell us the details if they think, you know, the filings are wrong? They paid him. It really seems incumbent for him and for the party to give explanations that are more conclusive. If that's the case, then Nick Mazin's filings with the Justice Department were inaccurate because it said that he was going to be lobbying for the DPA. And then the question becomes, why would he say that on an official filing to the Justice Department within just a few weeks after Paul Manafort was indicted for not filing accurate documents with the Justice Department about his own foreign lobbying? So there's a culture right now of you really don't want to mess up on those filings because people are the justice system is cracking down on that. If that was the case, if this has nothing, if this payment by Binjata to Nick Mazin from Binjata had nothing to do with the DPA, as you're suggesting, then why would Nick Mazin say that it did have everything to do with the DPA on his filing with the Justice Department? Deri tani, kemi zbërthyer se si një kompani misterioze e quajtur Binjata Trade ka paguar një lobist amerikan
për të lobuar për Partinë Demokratike në Washington, por nuk kemi thënë fjet që e lidhin këtë kompani me rusët. Kur gazetarët e Mother Jones, Hana Levintova dhe Daniel Friedman kërkuan nga Binjata Trade në faqen e saj të internetit, thuaj se ishte një furnizues në industrinë e bujqësisë dhe prodhimit të tekstilit. Por, një kërkim në internet nuk tregoi asnjë të dhënë për aktivitetet tregëtare të këtij lloji nga kjo kompani. Sipas të dhënave të korporatave britanike, Binjata Trade ndodhet në një adresë në Edimburg që përdoret nga 727 kompani të tjera. Numri britanik i telefonit, i listuar në faqen e tij të internetit, nuk funksionon. We know that Binjata paid money to Muzzin to lobby on the DPA's behalf. Why Binjata would do that? We don't know. We don't have a conclusive answer about why Binjata would pay Muzzin to lobby on Albania's behalf. What we do know is that this very mysterious company that has no public business trail whatsoever, Binjata has no public business trail. The companies that they list as their clients, we called several of them. The one that we got in touch with is like a handmade crafts business in Brooklyn, New York, had never heard of Binjata, even though she was listed on Binjata's website as one of their clients. Aktualisht, Binjata Trade deklaron në faqen e saj në internet se ka pezulluar përkohësisht aktivitetin pas shpifjeve se është përfshirë në financimin e fushatave elektorale me Federatën Ruse. Ne mohojmë të kemi lidhje politike në Federatën Ruse, marrëveshje lobimi për Shqipërinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në ndonjë vend tjetër, thuhet në faqen e internetit të Binjata Trade, ku shfaqet vetëm një adresë emaili. Gjatë qëndrimit në Washington, Top Story dërgoi një kërkesë për koment në këtë adresë, por nuk mori asnjë përgjigje. Ishin të dhënat nga regjistri i korporatave britanike që e bën këtë histori edhe më interesante për gazetarët e Mother Jones. Ata zbuluan se Binjata Trade është një partneritet i krijuar nga dy kompani, Asvero Corp dhe Liminez Commerce. Secila prej këtyre firmave ishte inkorporuar në Belize, një shtet parajs fiskal në Amerikën Qendrore. Si Asvero, ashtu dhe Liminez Commerce janë zyrtar të korporatave për dy kompani britanike të kontrolluara nga shtetas rus. Kjo do të thotë që të dhënat publike në dispozicion duket se lidhin, megjithse në mënyrë indirekte, Binjata Trade me dy njerëz dhe secili prej tyre është rus. When you trace it back through corporate records, you see that there are Russian interests, Russians that own that are the original kind of like financial origins of this company. We saw these random Russian people, all of whom we tried to track down and were unable to, who were listed as the original owners if you trail it up to Binjata. And one of them was a random guy in San Francisco who it seems very unlikely to control an overseas shell company. He was like a 75-year-old guy who lives in San Francisco and was very confused. His family was very confused when we called him. Një nga dy firmat e lidhura me kompanit belizeane që kanë krijuar Binjata Trade, quhet KF Global Management. Vitin e kaluar, ajo paraqiti një dokument me regjistrin e korporatave britanike, duke vënë në dukje se një shtetas rus me emrin Konstantin Ferulev kishte ndikim apo kontroll mbi firmën. Ferulev kishte një adresë edhe në qendër të Moskës, në katin e 6 të një godine. Mother Jones dërgoi një gazetar rus në këtë adresë dhe administratorët e ndërtesës thanë se Ferulev nuk ishte zyrë aty. Ferulev, sipas të dhënave të bizneseve ruse, është rënditur si drejtori i përgjithshëm dhe aksioner kryesor i disa bizneseve ruse, tashmë jo funksionale. Vetë gazetarët e Mother Jones, Hana Levintova dhe Daniel Friedman nuk arritën të zbulojnë më shumë të dhëna për dy rusët e lidhur me kompanitë që kanë krijuar Binjata Trade. Very little is known about those two Russian-connected individuals.
we don't have sort of a biography of them or certainly any indication that they're the kind of people who are running major multinational businesses. We think that they are probably fronts for somebody else, but we don't really know. Ndërkaq, ata thelluan më tej kërkimin dhe rezultoi se kompania e dytë britanike, që ka në pronësi Asvero dhe Limines Commerce, dy kompani skematike që qëndrojnë pas Binjata Trade, është Babyonica. Sipas të dhënave të korporatave britanike, Evgeni Sheremetjev, një rus me adresë në Moskë, kontrollon 75% ose më shumë të drejtave të votimit në këtë kompani. Firma ka një faqe interneti që promovon një linjë produktesh të shëndetit organik për foshnjat. Gazetarët e Mother Jones kontaktuan në numrin e telefonit të zyrës së saj në Moskë, por askush nuk u përgjigj. Megjithse vetë autorët e këtij shkrimi pranojnë se investigimi shtron më shumë pyetje se sa i përgjigje. Faktet ishin shumë të rëndësishme dhe duheshin publikuar. What we did find, and this was in the story, and this is undeniable, that a company called Binjata Trade, which is hard to trace back its ownership, and that's purposeful. Whoever did this designs this on purpose. You know, you've seen the chart. Binjata is owned by this company, which is owned by this company, which is owned by this company, and there are connections to Russian nationals, and we try to talk to everybody and we try to sort this out. So part of the story here is that the players involved on the lobbying side and at the Democratic Party of Albania, they haven't been able to give a full and complete explanation of what the public record shows is a very mysterious set of transactions. That has revealed this broad strategy on the part of Russia to foment disarray in Western democracies or in countries that are leaning towards the West, leaning towards the EU, like Albania or other Balkan countries. And so seeing that these mysterious sources of funding that are controlled by Russians are the origin for Binjata, you're seeing, the question is, did Russia use our political system to meddle in Albanian politics, to further its goals in the Balkans? Megjithatë, lidhjet ruse me Binjata Trade, kompaninë që financoi lobimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, nuk përbën interes vetëm për gazetarët në Washington. Prej javësh, zyrtar apo drejtues ushtarak amerikan po paralajmërojnë për një rritje të ndikimit rus në Ballkan. Në 13 shkurt, ndërsa fliste në një seancë të dhomës së përfaqësuesve në Kongresin Amerikan, komandanti i forcave amerikane në Evropë, generali Curtis Caparoti, deklaroi se Rusia synon të minojë çdo hap drejt integrimit euro-atlantik të Ballkanit, përmes dezinformimit dhe mbështetjes së forcave ekstreme në rajon. Russia has continued its reemergence as a strategic competitor and remains the primary threat to a stable Euro-Atlantic security environment. They continue their malign influence in Europe, throughout Europe, particularly in the area that they believe they should have preferred influence along the eastern border. I am concerned about the Balkans. And we see increased malign influence there in the past year, an area that we've invested in heavily and is critical to the security of Europe. Deklaratat erdhën në një kohë ku disa prej vendeve të rajonit janë përfshirë nga protestat dhe tensionet politike. Mira vet janë bashkëngjitur protestave në kryeqytetin e Malit të Zi në Podgoricë, që prej 2 muajsh kërkojnë të jepet fund sundimit prej 3 dekadash të presidentit Milo Đukanović, pas akuzave për korrupsion dhe lidhjet me krimin e organizuar. Një grup informal intelektualësh, akademikësh dhe aktivistësh të shoqërisë civile, e madje edhe gazetar, qëndrojnë pas kësaj lëvizje të pagëzuar, o duprise, rezisto. Ndërkaq në Serbi,
Tashmë prej 3 muajsh, protestuesit kanë zhvilluar një ritual të përjavshëm. Kur çdo të shtunë në mbrëmje, mira vet mlidhen përpara sheshit të Republika të Beogradit, duke protestuar kundër dhunës politike, degradimit të demokracisë dhe shkeljes së lirisë së medias nën qeverinë autokratike të presidentit Aleksandar Vučić. Protestat që nisën në 8 dhjetor të vitit të kaluar, pas sulmit fizik të liderit të opozitës Borko Stefanović, tashmë janë shpërndar në 10 qytete të Serbisë. Ngjarjet kanë gjallur shqetësime edhe në Washington. Në Capitol Hill, vetëm pak metra larg Kongresit Amerikan, Dr. Michael Carpenter, drejtori i qendrës Penn Biden, vazhdon të jetë i interesuar për çfarë ndodh në Ballkan, rajon të cilin mbulonte deri 2 vite më parë, kur shërbente në Pentagon si zëvendës ndihmës i sekretarit amerikan të mbrojtjes. For sure, I have seen extensive evidence of Russian interference across the Balkans, using primarily 3 sets of tools. Russia uses corrupt influence, in other words, dark money, to influence politics, to pay protesters, to fund parties. It uses cyber attacks to hack information, to then dox that information into the public arena. And it uses disinformation on social media, on traditional media where it can. But of all those 3 types of tools, I think the dark money and the corruption is probably the most effective in the Balkans. In the Balkans, the more corruption there is, the more political partisanship there is, the more opportunities there are for Russia to be able to influence what's happening on the ground. Russia's goal is essentially to stir up chaos. It's sort of the chaos theory of attacking democracies. And that's exactly what Russia has done in the United States too. And it does it in the Balkans. We saw it in Macedonia in the run-up to the referendum on the Prespa agreement. We have seen it in Montenegro in the run-up to NATO accession. We've seen it in Albania, perhaps to a slightly lesser degree, but we've seen it as well with the political divide within Albania. Të shtunën e 16 marsit, demonstratat në Serbi arritën kulmin kur protestuesit dhe liderët e opozitës në Beograd sulmuan radio-televizionin publik, shkasolli reagimin me forcë të policisë. Pikërisht, në të njëjtën ditë, protestuesit në Tiranë u përleshën me policinë përpara godinës së parlamentit. Kjo lidhje e çuditshme ngre dyshime të forta se pas këtyre protestave qëndron një ndikim i jashtëm. Sipas Carpenter, është vërtetuar tashmë se si Rusia ka financuar parti politike dhe kandidat në për Europë, që nga Marine Le Pen e deri tek Jobbik në Hungari. Ndaj, nuk ka dyshime se ndikon dhe në Ballkan, duke përdorur mjete financiare për të mbështetur parti, politikan individual dhe ndonjëherë dhe OIQ, pasi kjo është mënyra ruse të vepruarit. When opposition MPs burn their mandates and refuse to participate in the political process and stoke a sort of bipolar division of the body politic, that is the most fertile ground. It is the perfect situation that Russia tries to take advantage of to stoke further animosity, division, and chaos within Balkan societies, including Albania. Well, the evidence that has been exposed in this Mother Jones article is serious. I think it points to a relationship that exists between certain Russian actors and Democratic Party interests within Albania. And so that is alarming. That shows that there already is some form of modus vivendi between the two. And again, it shows that Russia is likely supporting these interests precisely in order to make a counterweight to the ruling party. In the case of Albania, it appears that Russia has cast its lot with the Democrats in order to be able to take down this current government. Top Story udhëtoi 328 kilometra larg Capitol Hill, në një tjetër zyrë, ku na priste Dr. Alon Ben Meyer, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e New Yorkut, bashkë me gazetare nga Kosova, Arbana Xharra. Të dy po punojnë prej muajsh për të dokumentuar përpjekjet e Rusisë, por edhe të Turqisë, për të rritur ndikimin e tyre në Ballkan
përmes sulumtimeve që publikohen në media të ndryshme ndërkombëtare. Shkrimi i tyre i fundit, që u publikua në fillim të marsit, Turqia dhe Rusia bëjnë gosti në Ballkan, tregon se si tensionet politike mes Kosovës dhe Serbisë po krijojnë një mjedis perfekt, ku si Rusia dhe Turqia mund t'i tërheqin këto dy vende edhe më shumë drejt sferave të tyre të influencës. Russia's interest is to divide and conquer, so to speak. And it has been showing, for Russia, instability is the way to promote its national interest. So they're not interested in seeing any kind of integration of the Balkans into the EU. And they've been doing everything they can. Propaganda, undermining the various social and economic situation within some of the Balkans, as long as they continue to deal with the corrupted leaders of the Balkans. First of all, they do make some investment. I think in the last 2 or 3 years was to the tune of $4 billion, which is a significant amount for the Balkan states. That's one way. The second thing they use is a propaganda. That is misinformation. The third thing is trying to induce them, to make them dependent on Russian gas and oil. Rusia nuk bën vetëm ndërhyrje politike direkte siç bën në Beograd, kemi ndikimin e kishës, mirë po ka edhe investime ekonomike. Nëse mund të themi se në Kosovë direkt apo në Shqipëri nuk mund të shohim direkt ndikimin e Rusisë, mirë po ka forma tjera të cilat Rusia i shfrytëzon për të ndikuar. Ne kemi në të dyja anët, partitë politike kanë mediat e tyre propagandistike, të cilat provojnë të mbulojnë, atyre dhe duhet një infrastruktur ku mund të manovrojnë. Dhe ata do të gjejnë atë parti politike dhe atë zyrtar politik që kanë më lehtë ta shfrytëzojnë për interesat e veta, sepse nuk mund të funksionojë ndikimi rus apo turk në shtetet tona pa pas mbështetje politike. Për audiencën tonë mund të jetë e pa imagjinueshme që një parti politike shqiptare mund të lidhet me Rusinë, mirë po për mua si gazetare është e mundur. Profesor Ben Meyer udhëton shpesh drejt Brukselit për të folur me anëtarët e Parlamentit Evropian që merren me Ballkanin. Ai po lobon që këta eurodeputet të ndërmarrin hapa më të shpejt në rajon për të zbehur përpjekjet për ndikimin e Rusisë. Sipas tij, qëllimi i Rusisë është të minojë çdo aspekt, çdo sektor. Ndaj, Bashkimi Evropian mund të investojë kryesisht në arsim, në mënyrë që vendet e Ballkanit të shohin një të ardhme. Ben Meyer dhe ekspertë të tjerë të politikës ndërkombëtare besojnë se Rusia përpiqet të shfrytëzojë kryesisht forcat më pak apo anti-europiane. Russia knows exactly how to capitalize on that kind of weaknesses, including corruption. And this is what Putin is a master at that, specifically master at manipulating. He knows how to manipulate these leaders, and when they are corrupt, they are more in tune to manipulation because they want something in return. And this is exactly what Putin does. All of the Balkans leaders is also trying to come closer to the EU as well as to the United States. So and Putin knows this very well. So he's trying to divide, to distance the Balkans from the EU as well as the United States, and that's what he's trying to do. Shkrimi investigativ i gazetarëve të Mother Jones ishte mina që i shpërtheu Partisë Demokratike. Disa javë përpara se Nik Mazin të kontraktohej nga Partia Demokratike e Shqipërisë, kryeministri Edi Rama paralajmëroi për rritjen e ndikimit rus në Ballkan. Rusia nuk është një vend tifoz i Bashkimit Evropian, i zgjerimit të Bashkimit Evropian. Dhe natyrshëm mund të ketë tifozllëk për ecurinë europiane të asnjë prej vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kjo agjendë synohet aq herë kush nuk është tifoz i Europës, i Bashkimit Evropian, i integrimit plot evropian të Shqipërisë dhe të Ballkanit Perëndimor, pa diskutim që sheh një oportunitet. Pak më vonë, Moska akuzoi Ramën për komplot me NATO-n dhe Bashkimin Evropian për të imponuar
një qeveri pro-shqiptare në Maqedoninë Fqinje. Pas kësaj, Basha mbajti një takim shumë të promovuar me ambasadorin rus në Shqipëri, dhe kjo shkaktoi një seri reagimesh, ku Rama akuzoi opozitën se po mbështetet nga të huajt. We know that Basha was running on this kind of Make Albania Great Again platform. So he was very explicitly mimicking the kind of populist Trump rhetoric. And just historically, Russia, like we've said before, likes to foment disarray in the West, in Western democracies, in pro-Western countries. In Albania's case, Basha was clearly more anti-EU, anti-West than Rama. So it stands to reason that there would be a Russian intelligence interest there. Shkrimi investigativ I Mother Jones, I publikuar në mars të vitit të kaluar, me financimin e lobistit Nick Mazin, që punoi për llogaritë të Partisë Demokratike, solli natyrshëm reagimin e kësaj të fundit. Akuza për lidhje me rusët është qesharake. Partia Demokratike nuk ka patur dhe nuk ka asnjë kontakt të drejt për drejt ose indirekt me asnjë person dhe me asnjë kompani ruse. Teza e Tiranës e ka porositur te një gazetë ekstremisht e majt, e cila financohet nga miku I George Soros, që dihet publikisht që është miku I. Ekspertët tanë ligjor po shikojnë mundësinë për të hedhur Mother Jones në gjyq për pasaktësi dhe prishje të imazhit. We have not been sued by anyone regarding this story. So I don't know what threats were made. In the United States, you really can only be sued in the media if you get something wrong and show reckless disregard, meaning you really make a good attempt to get it right, and that you showed malice, hatred for the subject to some degree. We clearly have no hatred for any political party in Albania because, unfortunately, we're just not aware of Albanian politics too much. And we didn't show any reckless disregard. We contacted everybody. We reached out to the Albanian political party. We reached out to Nick Muzzin. And so far, no one has demonstrated that any material fact in our story is inaccurate. Në fakt, Mother Jones rezulton të ketë marrë një financim nga Fondacioni për Shoqëri të Hapur, ose siç njihet, Fondacioni Soros, por në vitin 2011, 7 vjet përpara se të publikonte shkrimin. The answer is, I think we got something years ago. There are people who want to believe conspiracy theories no matter what you tell them. George Soros hasn't had anything to do with Mother Jones for years, and certainly has had nothing to do with this story. Neither I, nor any of the editors, nor any of the reporters, or anyone connected to the story had any conversation with him, and we didn't even know about any connections between the Albanian Prime Minister and Soros in the past. I mean, I only heard about it after we did our story. So there's really nothing there. And again, the issue here are the facts. Can anyone show that the facts are wrong, rather than coming up with a conspiracy theory? The accusations by the Democratic Party of Albania that we were encouraged or even paid to do this story by George Soros or some other party are completely false. They're ridiculous and funny unless people believe them, and that's not so funny. And they're also unusual in American politics. We are rarely encounter someone who lies that aggressively. I mean, what they said is a lie. And the fact that they are lying about this calls into question any assertion they make. So it's actually revelatory that they would say this, because it really shows that they are dishonest. And anything they say otherwise about where this money came from, we should have a lot of reason to question. So, I mean, I think it sort of shows who they are. Por, Partia Demokratike nuk është e vetmja që ka lobuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke kërkuar mbështetje nga politika amerikane për përfitime elektorale në Shqipëri. Vetëm në 2 vitet e fundit, Partia Demokratike, Partia Socialiste
dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë shpenzuar rreth 1.5 milion dollar vetëm për të lobuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një raport të publikuar vitin e kaluar nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë, me të gjithë kompanitë lobuese në SBA, i jepen detaje nga kontratat e lidhura nga 3 partitë kryesore në vend. Ajo që vjet re është se dominon Partia Demokratike, si partia që shpenzon më shumë për lobime. We mentioned that in our story, that other political parties of Albania were lobbying here. And to me, the story is not necessarily that one political party is lobbying the United States. I mean, that's interesting, and it's how that whole system works. But to me, the center of the story here was who is paying for this, and connecting it to shell companies that go to Belize and Scotland and that have a Russian connection. That was what was really crazy, that you finding these Russian connections to this. So that, to me, is the heart of the story. Çështje gjyqësore kundër lobistit Paul Manafort, i dënuar vetëm pak ditë më parë me 7 vjet e gjysmë burg dhe hetimet e prokurorit special Robert Mueller mbi ndërhyrjet e Rusisë në zgjedhjet presidenciale të 2016-s, kanë vënë në sitën e Departamentit Amerikan të Drejtësisë 10 lobistë të tjerë, përfshirë këtu edhe vet Nick Mazin. Një burim konfidencial në Washington tha për Top Story se është pyetur nga FBI lidhur me aktivitetin e lobimit të Mazin, që dyshohet se është i përfshirë në një skem të madhe financimesh të jashtëligjshme bashkë me kompaninë Binjata Trade. Në këtë skem, të siguruar ekskluzivisht nga Top Story, janë përfshirë 10 kompani offshore, si dhe oligarku i famshëm rus Oleg Deripaska, i njohur për lidhjet e tij me Paul Manafort. Pikërisht, këtu qëndron dhe lidhja midis 2 lobistëve Mazin dhe Manafort, të cilën e përmendëm që në fillim të këtij emisioni. Zyrtarisht, Departamenti Amerikan i Drejtësisë nuk komentoi lidhur me kërkesën e Top Story, nëse ka një hetim ndaj kontratës së marsit 2017 mes Mazin Capital Partners dhe Binjata Trade, që sipas dokumentave zyrtare financoi lobimin për llogari të Partisë Demokratike. Asnjë prej gazetarëve të Mother Jones nuk ka dieni për një hetim të tillë. I have not seen any indication of an active FBI investigation involving Binjata or anything that we wrote about. It'd be interesting if there were. You know, the story about Binjata seems to be about an Albanian political party trying to win influence in the United States and maybe being supported in doing so, being paid for by some parties in Russia. To me, that was a big story, important to Albania, important to us here in the United States. But also what this showed to me is there is a world of dark money. We have thousands, tens of thousands, maybe hundreds of thousands of offshore companies, shell companies that are set up around the world. And they're washing money for business reasons, they're washing money for criminal reasons, and they're also washing money for political purposes. Typically, whether somebody is under investigation is kept under wraps by the Justice Department or the FBI. Do I think it should be investigated? I would love to have answers to these questions. So from that standpoint, sure, because the government has the power to get answers that I personally don't have. So if there's real suspicion on behalf of the Justice Department that Nick Muzzin ran afoul of the filing laws, the foreign agent registration laws in his work with DPA or Binjata Trade, I assume that they would investigate, but I have no knowledge of whether that's something that's really happening. Përveç hetimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kontrata mes lobistit Nick Mazin dhe Binjata Trade ka vënë në lëvizje prej muajsh edhe prokurorinë shqiptare. Kjo e fundit mori vetëm pak ditë më parë përgjigjen e letër porosisë së dërguar në Edimburg të Skocisë, ku është regjistruar aktiviteti i kompanisë Binjata Trade LP. Në dokumentat e siguruara nga Top Story, që mbajnë emrin e prokurores Diana McDonald nga shërbimi prokurorisë fiskale dhe zyrës së kurorës, i jepen të dhëna
mbi Binjata Trade, duke konfirmuar atë që shkruaj në investigimin e Mother Jones. Kjo kompani nuk ka aktivitet real biznesi në Skoci dhe asnjë përfaqësues që mund të merret në pyetje. Binjata Trade LP ka dy partner, që të dyja kompani, Asvero Corporation dhe Limines Commerce, që të dyja këto kompani janë regjistruar në Belize, thuhet në shkresën zyrtare dërguar Ministrisë së Drejtësisë në Shqipëri. Veç kësaj, dokumentat që kanë mbërritur nga Skocia i japin të dhëna edhe mbi 4 persona që besohet se qëndrojnë pas Binjata Trade. Bëhet fjalë për 4 gra, 2 prej të cilave shtetase ruse. Ato janë Gina Sandra Esparon, Moli Rita Roselie, Viktoria Volkovskaja dhe Natasha Radisheva. Kjo e fundit, shtetase ruse që jeton në shtetin Belize, një parajs fiskale në Amerikën Qendrore. Po kështu, edhe Viktoria Volkovskaja jeton në ishujt Seychelles, një vend i njohur si parajs fiskale për kompanitë offshore. Ndërkohë, administratorët e 2 shoqërive që formojnë Binjata Trade LP janë shtetasit Moli Roselie me origjinë nga Republika Çeke dhe Gina Sandra Esparon nga ishujt Seychelles. Ajo çka është interesante është se Gina Sandra Esparon është personi që firmos kontratat e Binjata Trade, ashtu siç ka ndodhur edhe në rastin e kontratës me lobisin amerikan Nick Mazin. Esparon, e cila përdor identitete të ndryshme, shfaqet në dokumentat e Panama Papers mbi kompanitë offshore në mbar globin. Esparon rezulton të jetë pronare e Alpha Consulting Group Limited dhe është bashkëpronare e kompanisë Euroimpex Group Corp, ku përfituesi më i madh nga kjo kompani është Mikhail Slipenchuk, një prej politikanëve më të pasur rus. We have things like the Panama Papers, and everyone's how I get these leaks, and it turns out, what do you know? Vladimir Putin has $2 billion. Not Vladimir Putin, his best friend, who plays the cello, has $2 billion in a Panamanian account. Well, where's that money coming from? Or more important, and where's it going? I would like to find more on Binjata. It's been difficult. What I'd like us to do is just continue to investigate where we can this whole big dark money world. Këto dokumenta e çojnë në një nivel të ri hetimin mbi kontratën e Nick Mazin me Binjata Trade, të paktën për prokurorinë shqiptare, e cila pas mbërritjes së letër porosisë nga Skocia, vendosi të thërras për të dëshmuar kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ish sekretarin e përgjithshëm të PD-s, Arben Ristani, sekretarin aktual Gazmend Bardhi dhe financierin e kësaj force politike, Ilir Dervishi. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi të ënën e 25 marsit se çështja për të cilën ai u paraqit në organin e akuzës ka të bëjë vetëm me formularët e dorëzuar në KQZ. Ky është hetimi dhe jo gënjeshtrat dhe shpifjet për cilat është investuar fuqimisht qeveria ka më shumë se 6 muaj që kanë ardhur përgjigjet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe nga Skocia, të cilat vërtetojnë se as Partia Demokratike, as një drejtues i Partisë Demokratike nuk ka shkelur asnjë ligj, as në Shqipëri, as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as në Britaninë e Madhe. Por, kreti ndryshëm ishte reagimi menjëhershëm i prokurorisë së Tiranës, sipas së cilës objekti i hetimit është vërtetësia e shpenzimeve të kryera nga PD në fushatën elektorale të vitit 2017. Nga provat e administruar në dosje, rezultojnë të jenë kryer 2 pagesa në shumën prej $650.000 për efekt lobimi në SBA, të cilat nuk janë deklaruar ligjërisht nga subjekti PD. Njëra nga këto pagesa rezulton të jetë bërë nga një shoqëri e huaj dhe konkretisht nga Binjata Trade. Ndërsa pritet që hetimi të dritë sadopak mbi dyshimet e ngritura nga revista Mother Jones, në Washington, shqetësimi mbetet mes ligjvënësve amerikan lidhur me përpjekjet e Rusisë për të ndikuar zhvillimet politike në rajon. Veç kësaj, shqetësimi më i madh është korrupsioni i vendeve të rajonit, leva që jap derën çdo tentative për ndërhyrje.
There is concern among policymakers here in Washington, but frankly, I think the Balkans is not on the front burner for most American politicians or for most policymakers. Russia uses corruption, but corruption and organized crime are by far the greatest threats to the success of democratic institutions across the Balkans. Russia only amplifies existing threats like corruption. It uses corruption, it weaponizes it. It is the corruption itself that is the real threat, and then Russia amplifies that threat vector, but it's not responsible for it. Russia has always desired an access to the Adriatic, and Albania, strategically, analytically, was seen as the access to the Adriatic. Russian activities in, say, Montenegro or Macedonia are going to be very different from the activities in Albania.